Tani po grindemi, mirëmëngjes. Mirë se erdhe Olimbi Velaj. Më në fund kemi në studio. Thash, Olimbi më kam 190 që e ndjekësi poetet, sepse dikur poetet edhe kur ishin më të rinj, kështu mblidheshin me njëri tjetrin, recitonin poezi, bënin aktivitete, kështu edhe këtë, kështu ishte jeta jonë, nuk bënin parti si breziri, domethënë. Po kush po bën? Apo bënin edhe. Jo, pak fare dolën ato diskot. Por Olimpia ka mbajtur një qendrim në disko. Ti nuk je moralisht i pranueshëm në këtë program, ke dhënë edhe prova ditë tjera, nuk është mjaftueshme për sot. Olimbi, mirë se erdhe, dashur. Mirë se ju gjeta edhe një herë, faleminderit. Është Olimbi Velaj, është një poete e shkëlqyer shqiptare dhe gazetare, në gjithë kohë, por fjalën gazetar apo mësuese ne e fusim për tregu që jeton me një punë tjetër. Me poezi jetohet. Nuk jetohet. Ja, nuk jetohet. Poezia nuk është për jetuar. Poezia është jo. Transmetuar pjesë të shpirtit. Po. Pak materie kanë poezi. Dhe sot kemi këtu botimin më të fundit në gjuhën italiane dhe botuar jashtë Shqipërisë, La felicità degli altri, lumturia e të tjerëve, është e përkthyer nga Valbona Jakova, që e kemi pasur në studio, por në një kujdes gati kështu shumë eksigjencë. Po. Nga Shpia Bëtuse, e cila është Peti Rosso, dhe nga Bepe Costa kemi, jo vetëm kujdesin, për kemi dhe parathënien. Po, ka qenë personi, fakt që më ka hapur dyert në Itali. Kur është botuar, Olimbi, libri? Libri u botua në 2022-shin, po? Dhe është duke u shpërndar, normalisht, dhe kemi bërë edhe një promovim atje, në Milano, dhe kemi bërë edhe disa lexime online, sepse ata do më thënë, ndjekin këtë pas Covidit, nga që u bë shumë e përdorshme kjo çështja që s'ka gjelet jenë poetët nga vëndet tjera, ne mund të lidhemi online edhe kemi bërë disa lecime. Po, poezia është pak e vështirë të përkthehet? Unë, si që folëm edhe pak më përpara se të fillon të transmetimi, mund do isha e lumtur të mos më përkthej poezia, sepse vërtet humbet. Mirë, po nga ana tjetër do të arrish lexuesit, do të arrish edhe lexues të kulturave tjera, kështu që je detyruar që ta përkthesh. Çfarë humbet? Humbet vargje, humbet kuptim apo humbet ndjesi? Po në fakt ajo është muzikaliteti i gjuhës mbi të gjitha, poezia, dhe në momentin që ti e transporton në një gjuhë tjetër, varet ai personi dhe mbi të gjitha duhet të jetë poet ai që e përkthen. Duhet të hyjë në lëkurën e atij që e ka shkruar, duhet të kap gjendjen, duhet të di kontekstin, gjë që nuk ndodh me këtë shpejtësi që jetojmë ne ose me personat që përkthejnë, të cilët prapë edhe ata merren me një punë tjetër ose është pak problem, sidomos për gjuhët e vogla. Nuk e ke për herë të parë që të përkthehet poezia. Për gjuhët e vogla është jo problem, është hall, është hall shumë i madh. Gjuhët e vogla nuk quajmë për masën e gjuhës, quajmë ato gjuhë që nuk shpërndahen. Pikërisht, po, domethënë fakti që nuk bën pjesë në një familje të madhe. Për shembull, po të ishim shkrimtar ukrainas, siç jam unë, domethënë do ishte goxha më mirë apo jo kolega. Ndoshta nuk e di Olimpia që keli bëri provën atë nëse do doli ukrainas, Kelenski. Kelenski. Por kjo është pa rëndësi për veprën tënde, domethënë kjo nuk diskutohet. Ti ke bërë dhe prova tjera për kthimi, që një e ka në dorë kolegu, që janë përkthimet në gjuhën angleze nga njëri i jashtëzakonshëm që kemi në Shqipëri, që quhet Ug Zenet Buçpapaj. Po, është shumë i zoti dhe ai e njeh poezinë time. Domethënë unë i besoj, ka një problem në përkthimin, sidomos të poezisë që duhet të jesh i lindur në atë gjuhë në të cilën po e sjell tekstin. Por u ka bën një përjashtim dhe vërtet, domethënë është i ka hyrë, ka kapur frymën, se kjo është çështja, të kapësh. Për mi me ja të bëjmë... Po dhe Valbona është shumë e sukseshme, sepse unë kam parë, Valbona është shumë e sukseshme, sepse kam parë reagimin e lexuesve. Kështu që... Dhe merret apostafat vetëm me poezinë, Valbona, me gjithë këtu është edhe redaktoria, mos gaboj, që... Po, këtu është marrë më shumë se sa vetëm me përkthimin, do më thënë gjatë edhe korektimin edhe gjithë shka. Është dhe Bepe Costa që ka punuar jashtë zakonisht shumë, ka bërë dhe parathënje, sepse në fakt a i ishte, unë jam njohur me Valbonën në përmjet poetëve italian. Bëjmë i krasim? Italisht. Italisht fillim apo Shqip? Italisht, pas ta në gjuar. Ne do a bëjmë italisht, anë dishtë e një në Shqip në fund. Po. Okej, atere. Jo, doja të bëja thjesht krahasimin mes poezisë si duket në Shqip dhe si duket italisht. Do më të pak në të ledzoj 5 rashta. Okay. Poezia quhet Gjendje. Edhe më ti do të kridhesh në fundin e etjes dhe moskuptimit,
përtej të gjitha pasditeve dhe gjendjeve që syt i humbën në deliret e fsheta dhe përsëri do të flasësh për nënën. Në italisht quhet stato. Ancora di più sprofonderai nel profondo delle sette e dell'incompressione al di là d'ogni pomeriggio e d'ogni condizione. Dissolti ai nostri occhi nei deliri nascosti, di nuovo parlerai di tua madre. Un duvet. Ja, shumë. Duvet ardhur e tëra. Duhet të transportuar në. Nuk ka hundë gjë. Provoje një anglisht. Anglisht është tjetër gjë, koleg, megjithë ti je edhe aktor i lindur. Atëherë donin, do të them, të tingëlloj si amerikan apo si british? British. British, British. Jo. Ma kam su goca. Okej. Po, të flas british. Okej. Go. Se kam frikë unë sa erdi me një që për si për do. Kush ka frikë letë të rgojët? Ukrajina s'ti për dhe ka frikë. Oke, në regu, të faqë pra. I probably don't miss you. All views end with you. Somewhere in one of the days. Stuck at the end of roads I cannot reach. Over there, behind walls and all pillars, where 100 years ago lovers would hide under sighs. Over there you get lost with a taste of world's death. Leaving behind waves and darkness, I remain frozen among shadows of the sun creates, and I will never like to follow you, for vanity has no other meaning. I probably don't miss you, but the way I loved you instead. Ame? Anglisht është, sigur e ke shkruar anglisht? Sigur e ke shkruar anglisht? Anglisht është shkruar. Është e mrekullueshme. Shikon në shqip tani. Leximi jot, më lë shumë për dëshiruar. Shikon, për klas 8, marr 9. Okej. Vazhdo. Ndoshta nuk më mungon ti. Këtë ke shkruar për mua dhe kolegë ky s'më mungon. Hikën Kosovë s'më mungon fare. Të gjitha pamjet përfundojnë me ty. Diku në ndonjërën nga ditët, ngecur në skajet e udhëve që unë nuk i mbri. Diku pas muresh dhe kolonash të vjetra, ku 100 vjet më parë, dashnor që në fshehur në nëpërshpërima. Aty ti humbet me shijen e vdekjes fjalve, duke lën pas valvitje dhe terë. Mbetem në vënd, midis hijesh që djeli lë dhe kur zdua të të ndjekë, sepse kotësia s'ka kuptim tjetër. Ndoshta nuk më mungon ti, por mënyra se si të desha. Ke një poezi të jashtë zakonshme, do më thënë... Përpishem të mos e të proj me fjallën, kjo është gjithë qështja, do më thënë gjithë puna që bëjë unë është mos këtë gjera te, por... Ti e si një lojë qëndistare, dhe më... E kam shumë të vështirë që të nëzirë nga dora një poezin që ofse nuk e, do me thënë, nuk e minimizoj në ekstrem. Kjo është puna që bëju. To, si ka mundësi që ke 30 vjetë vetë poezi, vetëm poezi, dhe? Nuk është e s'kam bërë për pjekje, po problemi është që, si që thatë, do me thënë, duke qënë reporter, duke jetuar për jetën e përditshme, do me thënë, do, edhe proza dhe poezia duan, edhe po ta shikoni, unë nuk është të shkruaj shumë, do më thënë gjithë, mund të kemi a 250 poezin që arkullim, nuk hyte ka ta njerëzit që... Si bëhet për zjedhja, sepse nuk besoj se ti ke shkruaj 250 dhe ke bëtu 250. E jo, normal. Ti ke shkruaj me mirë, me siguri. Kanë qënë vite që zbëtoja fare dhe vetëm ishte si ushtrim stili, pastaj... Po si bëhet për zjedhja për të arritë në botim, do? Po tani, problemi është vetë egzigenca, sa e mendon vetën, është gjithë raporti me vetën, nuk ka fare, do me thënë, sidomos pas në dhjetës që mund bëtoj kushdo. Tani, her pasere kur flitet për poetet, ose për shkrimtarët, për njësi, por për poetet gjithë më tepër, flitet për frymëzim. Është edhe frymëzimi, po së të mban frymëzimi. Si është gjendja para realizimit të një... Tani, kështë një laborator i vështirë dhe unë nuk mendoj që edhe mund të tregojtë se nuk të ju jeni vetë shkrimtare dhe nuk vjen gjithmonë një lojë, si që je një ditë, nuk je një ditë. Po problemi është që kur ti ke një vëzhgim ose një mënyrë të parit botës pak të çuditshme, pak të ndryshme, në çdo ditë, në çdo detaj, ti fokusohesh edhe nuk është se do mendosh që unë pa tjetër do shkruaj poezi. Po në një moment caktuar,
Do dhe ajo shkëndia, do më thënë, e bën atë asociacionin, qoftë të ndjenjave, qoftë materjes, do më thënë, dhe ti nuk e kupton, unë nuk mund ta shpjegoj, dhe shumë poet nuk mund ta shpjegojnë që si është laboratori krijimit, po në përgjithësi është kjo, do më thënë, nuk kam një ndjeshmëri pak të pazakon, do më thënë, e kam atë çështjen e kuriozitetit, ose të parit të gjërave nga një kënd tjetër, ose të ndjerit të gjërave pak më shumë, ose pak më ndryshe, dhe pastaj ato, vjen një moment që mbushet kupa, ose si të thuash, do më thënë, është si një lloj zjerje, dhe në atë moment, do më thënë, ti e kap. Po është dhe një problem tjetër që varet sa dembel je, sepse për shembull unë nuk hyte njerëzit që mbajnë bllokun në dorë, ose që... Nuk shkruan me copaletë. Nuk shkruaj fare, dhe do më thënë, nëse gjendem në ambient komod e hedh, në qofë se nuk gjendem, kalon, edhe... E kjo është dhe fakti që unë nuk e mbaj veten, do më thënë, nuk është puna ime e përditshme poezia, por është vëzhgimi im i përditshëm. Do më thënë... Kolega, e di pse poetët në përgjithësi pinë duhan? Olimpian. Olimpian nuk pinë. Nuk pinë duhan. Olimpian jo, poetët në përgjithësi thash pinë duhan. Mendojnë shumë thellë. Olimpian jo. Jo, s'ka fare, duan që të shkruajnë te kutia e duhanit, domethënë kanë pasion domethënë. Jo, unë që pinë duhan. Nuk ma kërkun, nuk ushtroj laps, nuk shkruaj. Tani do kalojmë një provë tjetër të vështirë. Da, që o, është nuk... prova e Fabit, e cila do lexoj dhe ajo në anglisht dhe në shqip. Në anglisht? Po, në anglisht, tani ti ke gjuh 4 vjet. Në fakt, ka gjuh 7 vjet për anglisht. Shkollën e ke pasur angleze, Ugzen Elbut çfarë ka qenë profesori jot. Ne shohim edhe se si funksionon si profesor. Nuk kam shumë theks, në fakt e kam vuajtur këtë gjë në fakultet. Na ka marrë malli të gjejmë një anglisht siç e kanë pas folur shqiptarët gjithmonë. The woman. This woman fearing fading like a beacon in a remote station makes me freeze. In her walk, insecurity in the rhythm and direction is lost like a sailor who does not believe in return anymore. Maybe an ordinary story ends with her shadow, a silent childhood spent on school box and shop queues. Scarce toys, economic love, then a loving time of misunderstanding lived sporadically with self-exclusion. Here she is now standing face to face with vanity. She has no reason to make haste, so she is all ears as air feeds her on the regular striking of bells announcing the end of time, hour after hour. Pushi. Gruaja. Grua, këtë morën vesh. Kjo grua e trëmbur nga venitja si një feneri vjetër në një stacion periferie më bën të shtangë. Në etjen e saj, pasiguria është ritmi dhe drejtimi i humbur si një marinar që se beson më kthimin. Pasë një tregimi zakonshëm mbaron me siluetën e saj. Fëmijëri e heshtur në përreshta shkollor e radha dyqanesh, lodra të ralla, dashuri e kursyer. Pastaj një kohë gjatë keq kuptimi, jetuar rënqethanci pa përfshirë veten. Më rincaku i tashëm, tek për tek me kotësin, ajo s'ka arsye për të nxituar, por dëgjonë për ajer goditjet e sakta të kambanave që orë pas ore shpallin sosjen e kohës. Fantastike, Olimpia. Unë ndova ma të timën. Një poezi kam dashur unë gjithmonë të shkruaj në gjuhën angleze, që nuk e ke shkruaj ti për fat keq, por që është mbetet simbol. Do më në simbol, ne kemi shkruajtur unë me kolegun dy vargje, ka poezia. The cat is on the table, the cat is under the table. Është i poezi rradha. Po të bukur. Na e kishin vjet drejt në autorit, e kanë nxjerrë te Essential. Unë nuk e di pse. Nuk e nxori. Te njëshi. Forse sono tornata qui per amarti nuovamente e per dirti che i tuoi occhi non si spengono. Durante tutti questi miei percorsi, le luci improvvise delle automobili disegnano le nostre silhouette sulle vie. L'amore come un'apparizione splende e squarcia il buio quasi fosse un fulmine. Ehi, per chi mi sui miei, perché poesì... Shumë faleminderit. Ti e ndërgjeshme për këtë apo nuk? Për shumë kohë nuk isha e ndërgjeshme, çuditërisht. Kemi kohë për një tjetër? Kemi. Ka edhe kjo më pëlqej shumë. Kemi. Dedication. I always cry for you from within, with crippled phrases of professional mourners, waving in air calls of children that will never be together. Like you and yourself, being always in existent, even calamities wouldn't be screams anymore, but naft roofs with mist flowing to your repentant eyes. Days will grow deaf at the doorway aged with mortal footsteps. We will never see you again.
and your funeral will be only news, like this story that started accidentally between the absence and the shadow of fault. Domnule, nu că dim, realist, duke se kanë shkruar në gjuhën originale. Un kam pasur një libër, antologji të poezisë moderne angleze, britanike. Dhe nuk kanë, domethënë, kanë të njëjtën forcë dhe nuk e di. Absolutisht lind nga Shqipja, po edhe përkthimi kur lexojmë në anglisht evidentojmë, kusim dhe ukuni çik më shumë ndoshta. Dëgjoj pa Kelin tani. Prej pamundësie, në radhë parti kot ka ardhur, ne kishin thënë ato çere kore, ne lexojmë poezitë tuaja, na bitem pse e lodh, domethënë, gjuhën mjas nga qumi. Ja, asociacion me figurën. Prej pamundësie. E hamshushme ish, sepse ishe pamundur, ajo dashuria ngushtme përmes retinave. Dhe asgjë ti smësove, në vazhdim drejtimesh të ndryshme si filozofitë e kitha në kohë dhe i tharë. Në viset e tua të mërzitshme prej përkryerjes, ndoshta ka mbritur kohë e përbashkët që nuk guxon ta thuash, sepse isha e thjeshtë dhe sytë tu të beft stepeshin. Megjithatë të kam dashur, se i pasigurt ti ishe, papojime prej meje, dhe ekzistenca morfe e një mbrese prej drite që pashmangshëm në prangthin tim pjerret. Olimbi Velaj je fantastike, duam shumë. Shumë faleminderit. Urojmë të kemi kontribu pak që shumë besoj. Në Itali e gjeni këtë libër në Shqip dhe në italisht nga një shtëpi botuese shumë interesante, Peti Rosso Editore, është nga ato shtëpitë vogla, por që botojnë visare, ose siç i themin italisht, kike. Dhe është me të vërtetë një punë e jashtëzakonshme. Unë mbi të gjitha jam shumë i lumtur që të kam ty afër, dhe ti je nga ato domethënë që nga turpi me zorë nxjerr kokën televizor, ja ku dole, domethënë. Kërkojmë ndjes në emër të gjithë audiencës për leximin jo korrekt që bëri kolegu. Jo, ishte shumë. Imitimin që i bëri vajzës, se ta dëgjosh nga vajza është. Përfshiheni. Vajzës tënde. Përfshiheni. Përfshiheni. Po, pra, po. Në këto raste. Por ai e shfrytëzoi këtë rast edhe për të rënë në sy të producentëve se do të marrë pjesë në një serial turk. Edhe ishte poezia angleze, ishte kokes. Ka vënë për heroje të sultanit. Do ta dërgoj regjistrimin. Po mirë, më vjen mirë që sa të pak edhe unë. Po. Kam kontribuar. Turojmë gjithë mirat pra dhe njerë e shumë sukses. Pas pak, pastaj, do të bëjmë një tjetë poezi, po do të bëjmë poezi në guzhin kësë rrë. Ajo që vëti po e zi, e ka dhënë të gjere? Po, nuk në ka thënë sot, qëfar ka mësuar nga pjesa e pare dhe i tani. Kolegë, po. Moment dhe që kemi edhe misha, koma. Po, s'ka gjë. Që ndodhë? Ndodhë që gjithë se cili shef ato që donë, kam pikë vështrimin e vetë gjera. Në fund fare, po ta pysh që mësove nga kjo gjë, ti habitesh. Ato që dinte. Dhe këta habiten nga ato që shohun nga gjërat që ndodhin këtu. Vetë thjesht më kujtoni kë kishin pjesën e parë. Gjelin fitues i kampionatit të shpendëve në Kosovë. Gjelin që me zor patëm lidhje. Atëherë, unë mësova këtë gjën, që Gjeli më mirë zihet pa presion, të nxjerrë pa presion, se sa në multikukër. E qartë, në më tërë. Gjithë vegetarianëve i kërkojmë sërish të ndjesë. Po është dojmë të tejë. E dyta? Erisën? Erisa? Erisa. Erisa është kjo që për para se sa tjetë Gucci, ka qenë She Gucci, lagjetime Gucci, firma Gucci, aty roba qepse. E kuta. Jetoni? Jetoni? Jetoni, që kur ti nuk në më thënë nuk të jetë asë një gjë, që bënë? Regjizor të atri. E, kupto. Nuk e kam personalisht. Olimpia. Për Olimpine kam dryshe. Night comes with nothing before eyes and rushes inside. The ends of wishes fall into its darkness. Do flasë qik me ukën, sot se kam jetë këtë fjallë me ukën. Pas pak rritë e me zërën Florence. Vetëm pas pak.